Këshilli I lartë I drejtësisë vendosi ngritjen e një grupi pune prej 4 antarësh për të raportuar qëndrimet me institucionet që merren me procesin e vettingut, kryesisht ato të rivlerësimit kalimtar të gjyqtarëve. Grupi që do të përbëhet nga Vangjel Kosta, antar I KLD-s, I zgjedhur nga Kuvendi, Gert Hoxha dhe Neritan Cena nga Konferenca Gjyqësore dhe një përfaqësues I Ministrisë së Drejtësisë do të bashkëpunojnë në mënyrë të përhershme lidhur me ecurinë e procesit dhe problematikat. Mësohet se presidenti Ilir Meta theksoi gjatë mbledhjes së kësaj premteje se KLD dhe inspektorati I saj do të përmbushin të gjitha detyrimet që do I ngarkohen nga procesi I reformës në drejtësi. Në mbledhje KLD shqyrtoi gjithashtu projekt aktet përfundimtare të vlerësimit të përgatitura nga krye inspektori I inspektoratit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Në përfundim, Këshilli miratoi aktet e vlerësimit për 15 gjyqtarë.